Arritja e marrëveshjes për qeverinë dhe ligjin për bombat është përshëndetur nga të gjitha partit politike, pjesëmarrëse në bisedimet e mbrëmshme. Për kryeministrin Gruevski me rëndësi është që u betonua data e zgjedhjeve, të cilave sipas LSDM-ja tentonte të shmangej. Për liderin opozitës Zaev, marrëveshja për qeverinë kalimtare mundson zgjedhje të lira me garantues të përbashkët pushtetin dhe opozitën. Nuk do të habitem nëse në fazën e më tutjeshme të marrëveshjes LSDM-ja do të mundohet përsëri të zvarrit procesin. Zgjedhjet janë dëshire VMRO DPMNE-s që të dilet para qytetarëve të cilët do të gjykojnë vetë. Ata e panë se çfarë do të thonë loje pis në këtë shtet. Nuk vihet me loja të pista në pushtet, deklaroi Nikola Gruevski, kryeministër. Lideri opozitës maqedonase Zoran Zaev tha se kjo është një fitore për Maqedoninë. Sonte fitoi Maqedonia, ky është një fillim i ri për Maqedoninë dhe për qytetarët e saj. Është arritur marrëveshje e cila nesër duhet të legalizohet në mënyrë formale përmes ligjit për qeveri. Të mos harrojmë se këtë po e bëjmë për të fituar garanci për qytetarët, që ata të mund të shprehin lirshëm vullnetin e tyre në zgjedhjet e 24 prillit, ku përpos qeverisë garanci jep edhe opozita, tha Zoran Zaev, kryetari i LSDM-s. Për partitë shqiptare nga ana tjetër e rëndësishme është përmbyllja e krizës. BDI-ja konsideron se të gjithë kanë dalë fitues nga kjo marrëveshje, ndërsa PDSH-ja nuk është e bindur se do të zbatohet. Gati bëhen 5 muaj që kanë filluar negociatat për realizimin e marrëveshjes së dyqershorit dhe ju njoftoj që sonte definitivisht të gjitha partitë politike parlamentare kanë marrëveshje për realizimin e marrëveshjes së dyqershorit, për të gjitha dallimet që kanë ekzistuar sot i kemi unisuar të gjitha qëndrimet deri edhe në marrëveshje edhe për ministrat e ri, zavensat ministrat të ri, mbetet që nesër të lektorohen materialet definitivisht të marrëveshjes së sonë. U bë mirë për Republikën e Maqedonisë, u bë mirë për të gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë. Sigurisht kërkush nuk është triumfator, të gjithë janë të fituar, as nuk ka të humbur, dhe jam shumë i bindur që kemi bërë një punë të mirë. Është arritur marrëveshja, ne dolëm më herët për shkak se ne nuk kemi pjesë e bisedimeve për sa i përket qeverisë së re, caktimit të emrave, kështu që ne ngelim opozit dhe opozite vetme. Është arritur marrëveshja për kodin zgjedhor, për fishkulluesit të ashtu quajturit, edhe për materialet e përgjuara, për gjitha temat, të cilat Partia Demokratike nuk, për sa di unë, këto tema përveç përbërjes qeverisë nuk kanë ngelë të hapura. Për sa i përket çështjes së qeverisë dhe emrave, do duhet ju informojnë ata të cilat janë pjesë e bisedimeve për sa i përket përbërjes së qeverisë dhe emrave të ministrave të ri. Partia Demokratike Shqiptare vazhdon të jetë opozit tashmë e vetme në këtë shtet. Ne nuk kemi besim që kjo marrëveshje do të realizohet, mirë po ngelen në përgjithësia atyre të cilat janë pjesë e bisedimeve për sa i përket çështjes së qeverisë. Kryetari i partisë nuk ishte prezent pasi që ishte më larg, kështu që unë kam pat mandatin nga ana e tij që të bisedoj për sa i përket këtyre çështjeve dhe sigurisht kam qenë konsultim për hershëm me ta. Me mbylljen e marrëveshjes për qeverinë, ligjin për mbrojtjen e privatësisë, ligjin për mbrojtjen e informatorëve, kodin zgjedhor dhe komisionin anketues parlamentar, është realizuar pjesa më e madhe e marrëveshjes së përgjinos. Duhet të vazhdojnë bisedimet për çështjen e medjave, ndërsa fati i ardhshëm i rëndësishëm është dorëheqja e kryeministrit Nikola Gruevski.